1997. Ishte viti i vështirë, ku çmenduria mbizotronte mbi arsyen. Një vit kur shtypi shqiptar dhe e tërë shoqëria shqiptare ishte traumatizuar edhe po humbiste edhe arritjet e saj më të mira të atyre pak viteve pluralizëm. Pikërisht në këtë kohë, gazetari Fari Balliu mori mbi supe një përgjegjësi për intelektuali, duke vendosur të botonte një gazetë të përditshme. Pas një përvoje si gazetare si diplomat, i suksesshëm si shkrimtar, skenarist e dramaturg, sidomos me dramën Tokë e ndezur, ku jehona e veprave të tij i kishte kaluar kufijtë e shtetit, në vjeshtën e 1997-s themeloi gazetën 55. Ishte një vendim i vështirë, në një kohë të vështirë. Të ngrihej të mbaje një gazetë të përditshme politike në vjeshtën e vitit 1997, një gazetë kundër pushtetit e shtetit kriminal, duke një çmenduri, por koha dhe lexuesi i dha të drejtë. Në redaksin e vogël që gjenden në një shtëpi dy katëshe në rrugën e Saraxhve, natën e 17 tetorit, punuan të gjithë me pasion dhe dashuri, edhe të nesërmen morën në dorë numrin e parë. Më 18 tetor, lindi kështu Gazeta e Pavarur, e përditshme, 55. Gazeta ishte e pagzuar me këtë emër të veçantë, 55, si një homazh për të gjithë viktimat e fjalës së lirë. Neni 55 i agitacionit dhe propagandës u kishte mbyllur gojën për 45 vjet shqiptarëve, i kishte burgosur, u kishte marrë jetën. Tashmë, në emër të fjalës së lirë, në emër të një kohe të re, një gazetë e re. Shumë shpejt, ajo zuri vend në tregun e gazetave, duke qenë një zë i së vërtetës. Që në muajt e parë të saj, gazeta i kushtoi rëndësi ngjarjeve të përgjakshme të Vlorës, të cilat u përpin nga lexuesi menjëherë. Ishte koha kur Vlora dhe gjithë Shqipëria ende nuk i kishin mbyllur plagët që kullonin gjak e që përdit politika e mbrapsht sillte viktima të pafajshme. Krimi nga rruga kishte kaluar në shtet, në instancat e tij më të larta. Ishte pikërisht kjo situatë, ky krim, që çoi në një nga ngjarjet më kulmore të vitit 1998, vrasjen e deputetit, heroi të demokracisë, Azem Hajdarit. Faqe të tëra, fakte, dhimbje e profesionalizëm u derdhën për javë në gazetën 55. Gazeta 55 nuk mund të heshte, aq më keq të pajtohej me krimin apo situatën. Në një vjetorin e saj, ajo erdhi më e konsoliduar se kur. Shumë pak njerëz besonin se kjo gazetë do ta kishte jetën e gjatë. Ishte rasti i rrallë, ndoshta për Guinness, por brenda një viti, ndaj saj u depozituan mbi 136 padi gjyqësore. Mbi ngjarjet e Vlorës, të Tepelenës e gjithë jugut, të cilat u botuan në gazetën 55, erdhi edhe libri i parë, që shënoi një herësh edhe lindjen e shtëpisë botuese 55. 4 janë parimet kryesore të kësaj gazete. Së pari, antikomunizmi, lufta pa kompromis kundër kriminalëve të djeshëm e të sotëm, në emër të një ideologjie të përgjakshme. Me komentet, analizat dhe veçanërisht me dosierët e saj, Gazeta 55 ka hedhur ide të qarta dhe ka denoncuar gjithë atë mekanizëm, ata persona që i kishin lyer duart me gjak e që përpiqeshin të mbanin peng vendin. Së dyti, pro-amerikanizmi, politika euroatlantike, vlerësimi i veçantë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës si shpotimtare të fateve të kombit ton, veçanërisht në momentet kyçe të ekzistencës së saj, e sidomos për atë çka ka bërë e po bën për Kosovën. Orientimin e saj perëndimore pro-amerikan, gazeta e ka pasur gjithnjë si një busull të punës së jetës së saj. Ngjarjet tragjike që tronditën Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe botën më 11 shtator u pasqyruan gjerësisht në faqet e gazetës 55. Vizitat e nivelit të lartë amerikan në vend, mbi të gjitha vizita e presidentit Bush në Shqipëri,
gazeta i përcolli më mirë se kushdo. Së treti, mbështetja e leadershipit dhe forcës politike të djathtë si një forcë e madhe e cila solli pluralizmin dhe e futi vendin në rrugën e zhvillimit të madh dhe sot drejt integrimit evropian. Së katërti, pasqyrimi i harmonisë fetare në vend, si dhe evidentimi e vlerësimi i shoqërisë para osmane. Rreth atyre pak gazetarëve të rinj, u mblodhën të tjerë emra të shquar intelektualësh, të cilët në faqet e gazetës 55 gjetën një dritare për të thënë hapur mendimin e tyre, për të vërtetën, për kombin. Këta intelektuale personalitete të ndryshme, të cilët u mblodhën rreth gazetës, bën që të themelojë në fillim të shekullit të 21 Klubi i intelektualëve 55, një dimension i ri, i shtuar dhe i munguar. Gazeta u bë tribune së vërtetës dhe njohu dita ditës shtrirje, njohu rritje dhe profesionalizëm të lartë. Krijimi i Institutit të Kërkimeve Politike Alcide de Gasperi ishte një tjetër hap i rëndësishëm. Ai u themelua në vitin 2000 fal iniciativës së një grupimi intelektualësh nga fusha të ndryshme të jetës në Shqipëri. Redaksia e gazetës u zhvendos në hapësira të reja në rrugën e Dibrës, pranë Selvis, ku funksionoi për disa vjet rresht. Pas rrugës së Dibrës, ajo sot gjendet në lagjen më të re, komuna e Parisit, në rrugën Medar Shtylla. Ka ndryshuar staf, formë, faqosje, tirazh, është rinovuar me gazetar të rinj, ide e koncepte të reja, por kur nuk ka ndryshuar poshtë, qëndrimin nga parimet e saj themelore. Gazeta 55 mbushi 15 vjet bashkë me shtëpinë botuese 55. Në këtë rast falenderoj ideatorin për ngritjen dhe themelimin e kësaj gazete, zotin Sali Berisha. Kjo gazetë është gazeta e të vërtetave historike, dokumentare, të reja dhe të vjetra. Ajo është gazeta e të vërtetave të përditshme dhe kur të lexohet pas disa vjetësh si koleksion, do të kuptohet betejë e madhe që ka qenë për të shplar të keqen, për të hequr të zezën nga ky vend, nga ky komb, qoftë dhe me kontributin e titujve apo artikujve të gazetës 55. Gazeta 55 e ka ndjekur hap pas hapi zhvillimin demokratik dhe të demokracisë në Shqipëri. Sot në 15 vjetorin e këtyre botimeve nuk mund të përshkruhen as me një intervistë, as me një dokumentar lufta e jashtëzakonshme që nga ngritja e kësaj gazete dhe deri në ditët e sotme. Përplasjet e saj që mund të themi se kanë momente mbi njerëzore dhe të pa besueshme për vitet që ne jetojmë. Në këtë gazetë politike të luftës së ashpër politike në Shqipëri kanë gjetur faqe të tëra edhe problemet e kulturës, edhe fizionomitë e shkrimtarëve, poetëve, valltarëve, artistëve, këngëtarëve, dhe kjo e ka bërë që gazeta të ketë një nuancë shumë njerëzore, një nuancë lirike dhe një nuancë që lidhet me shpirtin e popullit dhe me shpirtin e artit dhe pasqyrimin e shpirtit që arti frymëzon me veprën e vet. E vetmja gjë që mund të thuhet saktësisht dhe lumturisht është falënderimi dhe mirënjohja për të gjithë njerëzit fisnik që janë gjendur kësaj gazete dhe këtyre botimeve me ndihmën dhe kontributin e tyre intelektual. Shtëpia botuese 55 njohu rritje të shpejtë të suksesshme, aq sa sot. Ajo boton çdo 10 ditë një libër të ri, duke qenë një nga shtëpitë botuese më të mëdha në vend. Me një seri titujsh nga më të shiturit e më të kërkuarit, ku padyshim kolana e botimeve historike si dhe memoaristika janë nga më të suksesshmet. Botimet e Atë Zef Plumit, Historia e klerit katolike Pjetër Pepës, librat e Ismail Kadares, George Laura Bush, Dick Cheney, Montefiores, Toni e Sheriblerit, Mark Obamës, Papa Benediktit të 16, Thomas Mann, Ramsfeldit, Cleveland, Ataturkut, Erdoganit e shumë të tjera janë botime nga më të rëndësishmet në vend.
Shtëpia botuese 55 është sot shtëpia botuese më e madhe që ka Ballkani për sa i përket numrit të titujve dhe faqeve që boton brenda një viti. Ajo është e shquar për botime dhe monografive dhe ka krijuar fizionominë e vet si një shtëpi botuese që ka sjell në Shqipëri emrat të famshëm. Në këtë kuptim shtëpia botuese 55 e ngriti standardin e botimeve në Shqipëri dhe jo vetëm që hyri, por mban sot rekordin e shumë sukseseve, çmimeve dhe nderimeve për botimet që ajo ka. Në vitin 2005, shtëpia botuese 55 botoi librin Zonja e Zezë Nexhmie Hoxha, të drejtorit dhe botuesit Fari Balliu. Një libër që i bën autopsin pushtetit kriminal të diktatorit dhe rolin negativ të Lady Macbethit shqiptar. Një libër shumë i suksesshëm që njohu mbi 10 botime në Shqipëri, i përkthyer dhe i vlerësuar në disa gjuhë e disa shtete, si në Francë, në Zvicër, në Rumani, në Çeki, në Turqi, në Maqedoni, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e të tjerë. Ky libër, së bashku me botime të tjera të autorit si Panteoni i Zi, Arkitekti, Berisha përmes Kassandrave e të tjerë, janë përkthyer, prezantuar dhe mirëpritur brenda dhe jashtë vendit me shumë sukses. Në historinë 160 vjeçare të shtypit shqiptar, Gazeta 55 zë dhe do të zërë një vend të rëndësishëm në këto 15 vjet jetë, ku janë botuar mbi 5.000 numra, në mijëra e mijëra artikuj, nga qindra gazetarë, të cilët kanë punuar e kontribuar në këtë gazetë, e cila u kthye në një shkollë e përvojë të çmuar për shumë emra gazetarësh. Është një përkim i bukur që ky përvjetori 15 të përkojë një herësh edhe me 100 vjetorin e pavarësisë dhe shtetit shqiptar. Historia jonë është ende një histori e re dhe ambicia e redaksisë dhe e botuesit është që ajo të ruaj dinamikën dhe energjinë e saj, edhe kur formalisht të rreshtohet ndër gazetat veterane të shtypit shqiptar.